Back in Boy. Rikthehemi pas së shqiptare son të bukur Hana Cakulit, një shqiptare e cila është rritur në Maltëzi dhe pasaj si shpjegoi edhe vetina, përfaqësuese më së miri e muzikës moderne, le të quajmë kështu, shqiptare edhe për tek kufirin ton. Yes. Ndërkohë që ne do vazhdojmë të kemi të ftuar këtu në Boeing 104.6 dhe i ftuar i radhës quhet Sami Flamuri, një emër Goxha, Sami shumë flamuri, më patriotik nuk bëhet. Ka ardhur pikërisht nga aty nga po të shkon mendja, nga vëllezërit Frashëri, pikërisht ata dhe flamuri që është pikërisht mjet identifikues sigurisht. Ai është një patriot i mirë nga mali i zi, edhe pse pjesën më të madhe të jetës së tij e ka kaluar në Melbourne të Australisë, së bashku me vëllain e tij Binjak, Naim Flamuri. Aha. Nuk e kemi një Abdyl kanë përshtypjen, okay. Po të pyesim më konkretisht dhe do të pyesim pas nga ana tjetër që pse ikë njeriu nga Australia dhe kthehet prapë në Amore zotri. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Sami. Përshëndetje. Mirëmëngjes Sami. Ti Floridi, ju përshëndes me një mall të veçantë dhe një dashuri të madhe që jam mua në mesin e juaj dhe çat ju them ne urqinakët themi kur jemi në mëngjes Nadia Mir dhe Nadia Mir dhe juve. Pyetjet janë të shumta, po ndo i shkurtoj sepse edhe programi ishi atill, ishi informativ. Ishte vërtet që për hir të vëllezërve Frashëri, baba jon Flamuri na dha emrin e rilindësve tan Naim dhe Samiut. Abdylin kurse kemi pasur, domethënë jemi lindur në Binjak. Ja, vetëm dy vëllezër pra. Australi, jemi të lindur në Australi, domethënë jemi të lindur praktikisht në Sydney të Australisë. Jemi rikthyer në Ulqin, jemi rritur në Ulqin kurse mbas 20 viteve jam rikthyer ta gjej që është një histori ndoshta veçantë, papajin e Sutinosur, i cili nuk e kena parë kurrë dhe unë e gjeta në Australi mbas 20 viteve kërkim. Wow. Edhe këtë e kemi shkruar me vllau tim Binjak në librin Koha Shegës që ma merr mendja ende mund të gjet në Tiranë, që është një libër që përshkruan rrugtimin tim në Australi dhe si e kam gjetë babën tim Flamurin e humbur. Këtë janë historitë veçanta. Këtë janë historitë veçanta, edhe njërë Koha e Shegës quhet libri, pra i cili përshkruan edhe njërë këtë rrugëtimin tuaj, të vështirësinë tuaj për të rigjetur baban tuaj, pra të cilin. Prandaj ju ftoj të gjithë ato që janë marakli apo dashurues të frutit më të bukur, frutit paraqes, por si piku, e kena shekën, kemi kimçet apo si i thoni ju në Tiranë ide apo ja vërtet kreme për frutit. Fantastike. Më bukur kimça se jugu, e kimça ka dhe shumë shqiptar. Kurse jugu i thot xinxife, që ta din, se mund të ketë ndonjë jugor, mund të ketë ndonjë jugor që na dëgjon tash. Sami, po flasin ata. Se zakonisht emigrantët e përdorin pikërisht para 2 ditësh, më tha një emigrant shqiptar dhe po më thoshte kimçe. Më fal, çfarë janë këto i thash? Çfarë kimçe, nuk e morë vesh. Një vend i bukur si Ulqini, një vend fantastik për të cilin në fakt edhe pak më parë po flisnim. Juve ju ka ringjallur edhe një herë atë dashurinë tuaj për Shqipërinë. Pse, cila ishte arsyeja? Ishte vetë atëherë. Arsyeja që erdhët ishte kërkimi i babait apo jo, ishte ndjenjën kombëtare? Po, ta them kështu, domethënë siç në Ulqini, siç e dini edhe vetë, ishte pjesë e ish Jugosllavisë dhe kufirë vitet e 60-ta ishin të hapur për disa dhe baba im ishte mërgjimtar i hershëm në viteve 60-ta, domethënë familja jonë mërgoj shumë heret në Australi në vitet e 60-ta, pikrish në vitin 62, dhe ne kur lindëm atje, ne babaj, pasi ishte patriot, gjyshim të kishte dëshirë që të shifte nipat e vetë në Ulqin, dhe ne u rikthyem me atë mendimin që do të rikthehet babaj, po ai baba nuk u rikthye, por ta prit veti ku ishte, dhe ne mandej u rritëm në Ulqin me nënën, domethënë jetima me babë gjallë, dhe kështu domethënë mbas 20 vjetëve unë vendosa që ishte me i vjetër se na imi për 5 minuta, vendosa që ta fërë rukimin e gjatë, sepse ne kishim pasaportën australiane, sepse ishim lindur në Australi, domethënë kishim atë fatin që shumë njerëzit të kërkoshin atëherë, e Shqipëria ishte ende e mbyllur, jam duke folur vitin 1988, që mora rrugtim aq të gjatë pa asnjë fjalë anglishte, edhe pse e disha anglishtën e thyer, por ashtu e gjeta. Por kurse dashurinë ndaj Shqipërisë kemi pasur gjithmonë në familje, ishte një dashuri e pacenuar, edhe libri i parë i shekullit për dëgjuesit dhe shikuesit e juaj ishte interesant ta di se ishte pikërisht shkruar nga unë dhe Binjaku im Naimi që quhet E përjetshme në Shqipëri dhe ishte libri i parë i shekullit në Shqipëri, domethënë ishte botuar mua në Shqipëri me datën 7 parë 2000, domethënë ishte libri i parë
edhe kishim fatin e madh që ishte edhe ish presidenti Mejdani mu në promovim të librit me Ferrierin Moj Komzeqëm. Ju dhe familja juaj jeni nga ato familje shqiptare të cilat e kanë mision ruajtjen e traditës dhe identitetit shqiptar, dhe për këtë mbi të gjitha ju falenderojmë, sepse dikush duhet ta bëj. Sepse nga ana tjetër kur ndodhesh në një republikë e cila nuk i përket aq shumë komunitetit tënd sesa i përket një komuniteti tjetër. Unë duhet të dija si është jeta e një shqiptari në Maltëzi dhe më saktësisht në Ulqin. Ndoshta Ulqini është pak më ndryshe sepse është majoranca shqiptare, por në përgjithësi, në Maltëzi si ndjehet një shqiptar? Në Maltëzi shqiptari ndjehet sikurse një ndoshta sikurse ai fëmiu që e ka nënën në Shqipëri, ç'dihet edhe vetë dhe pothuajse deri shumë vonë ishim pare të neglizhuar nga nëna Shqipëri, sepse edhe Shqipëri kishte problemet e veta, por i ngjallët edhe interesimi për Ulqinin, sidomos për historinë e lavdishme të një vendit aq të lavdishëm me histori. Mos harroni, Ulqini ka 25 shekuj, domethënë ishte qytet dhe ishte një ndër qytetet më kyç bregdetar shqiptar, domethënë në historinë bregdetare Ulqini apo siç në kohën e vetë njihet me emrin Dulcino apo Dulcinium ishte i njoftur si porti më i vjetër shqiptar, domethënë ka pas lidhje bregdetare që i ka Ulqini me portet e sidomos Venedikun, sidomos portin e Turqisë. Me Zeun pra le ta quajmë kështu, megjithëse Zeun ka pasur lidhje të fuqishme. Po dua ta them një kuriozitet shumë interesant që Ulqini mbas dorëzimit nga Perandoria Osmane në vit 1810, pas jam edhe historian dhe këtë duhet ta shprehi, Durrësi, pothuajse detaria Durrësit u rikën nga Ulqinakët, që nuk e pranojnë pushtimin Malazijas dhe e formuan, domethënë flotën e parë shqiptare ishte formuar nga Ulqinakët dhe anijet e tyre. Po thoni që komuniteti i detarëve të Ulqinit vendosi që të mos i nënshtrohej pushtimit dhe erdhën të gjithë në Durrës dhe nuk erdhën në Durrës të gjithë, ishin edhe në Shkodër, kemi një komunitet jashtë të madh ulqinakësh në Shkodër, kemi edhe ulqinakë në Tiranë po ashtu, dhe mirë vesh të Ulqini si sinonim e shqiptarët në Shqipëri e ruajtën atë binomin e nofkës Ulqini, dhe më dhe keni pasur edhe politicien me emrin Musa Ulqini, dhe më dhe ato a kanë ruajtë. Po, absolutisht, Durrësi, një nga herojt e Durrësit është vetë Muja Ulqinaku, kështu që bën sens kjo që thoni jo. Absolutisht. Unë dua të di përsa i përket komunitetit tjetër në raport me komunitetin shqiptar aty në Maltëzi. A ka pengesa nga komuniteti slav në përballjen me shqiptarët? Me shqiptarët, duke qenë se janë në majorancë në shumicën e vendeve në Maltëzi, prandaj them. Korrekt. Dua ta cek një gjë shumë interesante. Malazezët e vërtet kanë rënjë shqiptare. Domethënë kjo nuk ishte pa njohur edhe nga ato, sidomos fiset veriore të fisi i Kuçëve dhe fisi i Palbardhut apo siç ato njihen në Bielo Pavlic, janë domethënë me prejardhje origjinë shqiptare. Domethënë ato gjuhën e kanë humbur, por tokët janë pothuajse identike. Pothuajse e dini edhe shkrimtarën e njoftur kraljicën e malcorëve të Shqipërisë veriore Edith Darë, me cila kur e ka shkruar Shqipërinë High Albania, kur e ka shkruar Shqipërinë e Hepërme, ajo i përshkruan domethënë një lidhshmëri të madhe ndërmjet fisëve malazeze dhe ruajtjen sidomos edhe kanunin e ngjajshëm me kanunin e Lekës, dhe si të tillë ne si shqiptarë gjithmonë kemi na pasur domethënë nga aja anë kemi na pasur një fajë ngjashmërie me malazezët, por problemi më i madh ishte siç shihni edhe sot kemi probleme më të madhe kemi me komunitetin i cili e quajnë vetë serb, edhe ato më ka një urrëtje të paspjegueshme, faktikisht ajo ishte spjegueshme, por duhet ta cekim që ishte një urrëtje më të vërtet, ishte në atë kufirin e irredentizmit dhe një farsë i shovinizmit të më të vërtet të prekës, i cili na prek sot. Absolutisht, dhe ju e ndjeni këtë ndikim në përditshmëri apo jo? Po sidomos në media, sidomos në shkrimet e tyre, çdo problem që është i madh lidhet me shqiptar, çdo gjë që ato kanë negative e lidhin me ne, domethënë nuk kanë asgjë pozitive, thonë edhe pse Shqipëria faktikisht i kanë ndihmuar Malin Xhi në shumë aspekte, sidomos edhe me turizëm, domethënë
shumë shqiptarë që shkojnë në viset veriore të Malizin, në Kolashin, në viset... Dhe ndikojnë sigurisht në anët ekonomike. Me gjitha të, Sami, Shqipëria, ndër vite, Gaza në fillet e saj, ka pasur dhe vazhdojnë akoma të ketë këngë, valle, plot sa të duash, që të kërcejmë edhe në gojtë ujë, këtë kur i thonë, kështu që nuk, është, nuk do e lejojmë që të na pengojë kësi të gjithë. Ka mu të e fole një fjalë të bukur gojën e ujkut. Ta dini se e Qerem Çabeu e shkruan që zanafila e emrit të ulqinit lidhet pikërisht, ne kemi shkruar në kornë shegës, me emrin e ujkut, që ishte edhe totemi i familjes mesjetare shqiptare feudale Balsha. Ne kemi edhe kodën e famshme të Balshave në ulqin, i cili ishte pikërisht totemi i ujkut. Kurse ulqinakët e vjetër, dhe më thënë lundërtarit e vjetër ulqinakës, janë një që dulqinoti lupi di mare, që dhe më thënë ujqër dhe dedit. Ujqër dhe dedit. Fantastika. Është shumë e veçantë kjo, Ana, patriotike, dhe duke qënë se ju e keni ka shumë këtë frymën, nuk e di se çfarë i thoni ju vetes ditë për ditë për ta pasur gjithkohës. Duhet na e tregosh dhe neve, që t'ja themi dhe ne shqiptarët e Shqipërisë vetes ditë për ditë për anën patriotike që duhet ketë një njeri. Ina, ta them me një dashamirësi të madhe, kemi jemi një kombi mrekullueshëm që kemi një histori të veçantë, domethënë kemi gjenetik të posaçme, domethënë un them gjithmonë shqiptarët e kanë kryti jonë është quantum physics, domethënë ajo fizika kuantike. Ne dalim nga jashtë të suazet e normale, domethënë ne kemi njerëz aq të ndritur që ja kemi dhënë botës, por për fat keq shqiptarët jemi e mira botës dhe e keqja vetë. Atë që ja ka thënë edhe Kornica, duhet ta prek edhe një gjë nga ulqini, që nga historia bukur që ulqini, si thash, në shekullin 16, kur ishte edhe në Venedikun, u quajte Dulcino. Edhe pikrisht në ulqin, legjenda thotë që edhe shkrimtari i famshëm spanjol Miguel Savadera de Cervantes ishte u frymzuar nga ulqini, dhe ai ishte zur rob nga Arnaut Mami, do të thënë shqiptar Mamiu, i cili e zuri rob Cervantesin, dhe ai qëndroi 5 vjet në ulqin, populli i ulqinit Cervet. Wow. Dhe kurse u frymzu, do të thënë roli kryesor i Don Quixote-it ishte dy Kinea. Pikrisht nga emri ulqinit, pas kemi një gjurmë. Këto nuk janë teori konspirative, këto janë gjëra të cilat janë dokumentuara, po? Elmir, mundesh ta vërtetosh këtë? Ma ka thënë i ndjeri i madhi Mojkom Zesho, kur e kuam me 99, aja ka thënë këtë në El País, në gazetën më prestigjioze franceze, domethënë nuk ishte një lajm ndoshta kot, po ishte gjë që nuk ishte folur, domethënë populli e ka ditë, ishte një dashuri e madhe, sepse ai s'ka pas dorë. Ai ka takat, edhe ai ka këndu bukur, edhe ai një ulqinak ishte dashuri i tij, edhe kështu domethënë ishte legjenda e Cervantesit. Ne kemi tani edhe tregun e Cervantesit, sepse ulqini për kuriozitet ishin vetëm një qytet bregëtar në gjithë Mediteranë, i cili derivon kemi pasur familje Zezake, domethënë arab. Në fakt Sami, më pëlqen shumë gjithë ato që po thua, dhe unë jam shumë i bindur që ne do të ftojmë edhe herë tjetër për hir të për shkak të gjithë informacionin fantastik autokton që ka të bëjë me ne. Kjo pjesa e familjeve Zezake na ka interesuar gjithmonë, dhe sa herë që ndeshemi me historinë e ulqinit specifikisht, por edhe të Malit të Zi dhe shqiptarëve të Malit të Zi, gjithmonë na ka bërë përshtypje se si ka pasur familje Zezake, të cilat flisin edhe shqip. Për më tepër, a është e vërtet kjo? Jo, dua të tregoj tani, mbasi shqiptarët ishin lupi di mare, domethënë ato ishin në shekullin 16. Në shekullin 16 flotila ulqinake ishte aq e fuqishme saqë e zamtonte të gjithë Mediteranin. Domethënë ne kemi tani ulqinake të cilët bëshin tregtim kryesor, ishin domethënë ajka perandorisë osmane kur i takon domethënë tregtisë me anije. Kurse anijet përsulit e shkoshin dere në Sudan, edhe Sudani ishtë një ndërë zanafilët e këtyre njerëzve Zezak, që ne në ulqinit thomë harap. Sepse ulqinitarët duke kanë pas fjallim Zezak. Po, kanë pas emërtimet tjera, sigurisht. Këtë kanë harap. E këtë kanë harap të ulqinit. Të jo i vetëm që kanë folë Shqip, këto i kanë qenë faktikisht, në bas një kohë Robert Lear, dhe kanë marë noktën e familjes ku kanë shërbyer. Një ndër më i njohurit në Ulqin ka qenë Riza Harapi, që ne ka pas bebin Shurva. Ishte një familje tani në Shkodër, dhe në Ulqin gjithashtu ajo familje. Domethënë ato kanë qenë pikërisht në fillim Robert në familjen Shurva, por mandej kanë qenë Robert të Lirë. Domethënë
ishtë interesant ajo qeshtja shqiptarëve lidhje si edhe jemi ndoshtë edhe të parë që ju kema vënë zezakve atë lirin e merituar të tyre. Kemi shumë emra të ndritur që Nulqin kanë jetu dërë e vonë, si e përmenda Riza Harapit, apo Riza Shurdhën, por janë me të vërtet kanë qenë jashtë zakonisht interesant për komunitetet, sepse janë edhe fotografijet e Marubit, të cilë të po, po, janë të dokumentuara, në fakt i kam parë edhe vetë personalisht. Por e sot nuk jetojnë, nuk ka më familje të të kësaj. Ka, janë shumë të pakte, kanë me dy plaka, kurse janë të përzirë familja Rizaut ishte e shkërmoqër tani jashtë Ulqinit dhe atëm disa në Beograd, disa dhe jashtë vendit. O sigurisht, ndër breza është ndërhyrë gjenetikisht dhe është më besoj që edhe në pamit të parë ndoshta është për vështirë. Por janë me të vërtet janë një, e kemi edhe shoku im, baba i shoku tim, Suat Mehmedi, që dhe më thënë keni pas biset me të, ajo vadhja e Ulqinit, vadhja... Po, e folëm pak për para këtu, që është i parë dalue si kësa historie në fakt. Po, ajo ishtë pikrisht vadhja e zezakve, dhe më thënë e harabe Ulqinit, Na e shpjegoj Suadi më së miri, pasi edhe një muzikant, kush tjetër më mirë se një muzikant më të shpjegoj këtë. Sami, një vënd kaq i vogël sa Shqipëria geografikisht, së paku paska nën vete një histori kaq të madhe, me plot e për plot kuriozitete. Morëm vesh edhe një lajm, i kanë kapur Cervantes. Jo, kjo ishte surpriza, e zgjidhje. Serveti. Jo, vetëm, duhet të them një gjë, ishte gabimi jon më i madh, ishte pse në kohën e ishtë, dhe më thëmë, shtisemit ishtë monist, Shqipëria gjithmonë paraqitet si një pjesë, një gjë e hodhe vogël, që ende sot në lajmë i ke një Shqipërisë të vogël, kurse ishtë i vetë një vend që rrethohet me vetë vetë, dhe më thëmë, nuk ishtë një Shqipëri e vogël. Kjo është e vërtet. Diktor, janë të kur ishtë i madhë, dhe më thëmë, ishtë i vetë një vend që, kudo, po delë në Ulqin ke Shqiptar, po delë në Kosovë ke Shqiptar, po delë në Macedoni ke Shqiptar, po delë në Çamëri ke Shqiptar. Mirë, më pak ke Çamëri në sot, por po them, aty ishte në histori. Por duhet të cek një gjë shumë interesante. Nuk kemi fare të vëgjë fare, por çdo vend ka kuriozitetet e veta, por kur thet për një vend që flasim për Ulqinin tani, që është 25 sheku histori, ai ka, domethënë, shumë të ofrojë. Do ketë padyshim. Ishte ajo pyetja, çka ka Ulqini të ofrojë? Ulqini ka një ndër plazhet më të gjata të Rërës apo Ranës, si i themi ne në Qip, Ranë 13 kilometra, domethënë që lidhet me lumin Buna, Buena e bukur. Ai është tepër. Domethënë kemi kalan 2500 vjeçare që ka mure të ciklopë, të cilat janë domethënë dëshmia e rradh e një farsë zanatit asaj lloj të bukur të figurave, domethënë gurëve monolit, të cilët u parasyve, domethënë ti e prek historinë, u bën një ti e prek historinë. I kemi bërë ne, nuk e kanë bërë alienët siç kanë bërë piramidat. Jo, si kanë bërë alienët, por po ta them Ermir, është një gjë interesante se ende sot janë fare të panjohur, si ka mundur dikush me 4 deri 5 tona gurë të pruhet në këtë lloj se mjeshtrie, domethënë edhe pse njihen vibrantët si punuesit famshëm të gurit. Edhe Ulqini pra ka pasur kur e vepra të veta. Jo, shqiptarët në përgjithësi, sepse Iliria u shtet deri në pjesën e Slovenisë. Duhet ta them, Iliria nuk ishte e vogël. Iliria, domethënë, ne jemi të fisëve të Ardianëve në Malzi, edhe shqiptarët e Malzi janë Ardian. Fiset e Ulqinit janë Lebaatut dhe mirët vesht me poshtë kemi fiset tjera i lire, por si të thashtë vetë Ulqini do mos meriton. Fakti që mbas kaq e kaq që kadan e Ulqinit. Shumë bukur. Fakti që mbas kaq e kaq që shekuish ne vazhdojmë akoma ekzistojmë dhe vazhdojmë akoma që ta ruajmë identitetin ton, është përgjigja pyetjes që si ka mundësi që ata i bën ata, ka mundësi dhe ka dhe do të ketë mundësi dhe do të ketë do vazhdoj. Ne Sami të falenderojmë për gjithë informacionin. Unë jam i bindur që sa herë që ne të kemi çështje shqiptare, ty do të jesh një ndër kontaktet që do të lidhemi, sepse ne na shijoj shumë biseda dhe uroj që të ketë shijuar edhe ty. Do të të falenderojmë, do të të urojmë një pjesë. Edhe një mesazh për gjithë juve edhe në studio. Po. Domethënë çdo gjë shkon dhe vjen, por Shqipëria gjithmonë mbet dhe ne me ju. Do të qëndroj. Dhe më mirë se kaq nuk u ta mbyllim. Samine, të falenderojmë që ishe me ne. Gjithë të mira, do të dëgjojmë sërish. Faleminderit për gjithë informacionin. Nuk do t'i shtoj asgjë. Asgjë, jemi pa fjalë fare. Kalojmë tek kalojmë tek kamera.